Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Pra le thot profeti Ali Salatu Selam, i thot këtij personit që kur të lutesh, bëje këtë lutje që përfshin 4 fjali, ose 4 fjalë. Thoshte Allahumma ighfirli, o Zot, më fal mua. Dhe në gjuhën arabe fjala ighfirli do të thot, o Zot, mi mbulo të metat e mia dhe mi fshi ato. Pra fjala Allahumma ighfirli, o Zot, mi fal mu gjenafet e mia, mëkatet e mia, që do thot, o Zot, mi mbulo mu të këqijat, mangësit që kam patur, ato mëkatet ose ato gjenahet që kam bërë, qoftë në raport me ty, qoftë në raport me vetën time, qoftë se ndoshta padashje kam ndikuar ose kam përgojuar ose kam folur dikë për dikë keq, o Zot, mi fal të gjenafet. Jo vetëm mi fal, po edhe mi mbulo. Se ti fal Zotit Xhelel Xhelalu, po duan mbulu ato që mos ti diktoj askush përveç Zotit. Se nuk ka dhime më të madhe kur dikush bën një gjenaf dhe diktohet mëkati i tij dhe gjenafi i tij ke njerëzit. Është dhimbje realisht. Është një goditje realisht për çfarë? Për njeriu. Pra ne dhe njeriu thot Allahumma ighfirli, o Zot, mi fal mëkatet e mia, duke mi fal, duke mi mbulu, duke mi fshi ato. Se kjo është kuptimi i fjalës. Pra kur Zoti Xhelel Xhelalu ti fal gjenafet, do thot ti mbulon ato gjenafet që ti ke padur, sepse njeriu ka gjenafe që ka i di vetëm ai dhe Zoti i tij. I Zoti di se sa gjenahe mund të ketë njeriu midis tij dhe Zotit. Pato ka disa gjenafe që nuk i di askush tjetër përveç Zotit. Dhe ai çfarë bën? I thotë, o Zot, mi fal gjenafet, pra mi mbulo mu dhe mi fshi ato gjenafet që u mos ti ken. Kjo është e para. Pra Allahumma ighfirli, o Zot, mi fal mëkatet e mia. Pasi e thu këtë lutje, e dyta, thot profeti alayhi salatu wasalam, thot warhamni, dhe o Zot më mëshiro. Kjo është mirësi tjetër gjë. Pra kur njeriu lutet duke thënë, o Zot, mi fal gjenafet e mia, mi mbulo ato të meta që un kam patur dhe mi fshi ato, është mirësia e dytë duke thënë, o Zot, më mëshiro. Pra pasi më ke pastru, se kjo është logjika e kësaj, pasi më ke pastru nga mëkatet, nga gjunahet, o Zot, më përfshi me rahmetin tënd. Me mëshirën tënde që un të arri atë kënaqësinë tënde. Pra pasi njeriu i lutet Zotit Xhelel Xhelalu që o Zot më mëshiro, sepse fjala mëshirë do thotë se Allahu Xhelel Xhelalu do t'i japë atij njeriu mirësi dhe sukses. Nëse Allahu e mëshiron dikën, do thotë se e ka dash. Nëse Allahu e mëshiron dikën, do thotë se do t'i japë atij sukses në këtë botë dhe në botën e përtejme. Prandaj dhe besimtari në këtë rast pas kërkimit faljes së mëkateve thotë, o Zot, më fal. Këto janë forma dhe mënyra që profeti Ali Sallallahu Alaihi Wasallam u tregon besimtarëve, sepse është forma dhe mënyra që Zoti i mësoi profetit Muhammed Ali Sallallahu Alaihi Wasallam si të lutet. Se njerëzit luten, po luten sipas tarafit vet, sipas mënyrës vet, po jo, është gabim. Ti duhet të lutesh si të ka mësuar profeti Ali Sallallahu Alaihi Wasallam dhe i dërguari i Allahut, kur tregon formën e lutjes, tregon sepse kështu Zoti ja ka mësuar ti. Për këtë thot Zoti në Kur'an për profetin Ali Sallallahu Alaihi Wasallam, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. I dërguami Allah nuk flet nga epshi i tij ose nga egoizmi i tij, absolutisht nuk flet ai nga vetja. Po çfarë është? Është shpallje që Zoti ja ka shpallë atij. Pra dhe kur thot profeti Ali Sallallahu Alaihi Wasallam, thuaj këto fjalë, lutu me këto fjalë, do thotë se është lutja më e bukur, është lutja më pranueshme tek Zoti dhe është lutja që ti merr mirësitë e Zotit pafund. Prandaj dhe format dhe mënyrat e lutjes janë format dhe mënyrat se si është lutë i dërguar i Zotit. Ajo është më e bukur, ajo është më e mirë, ajo është më e pranueshme tek Zoti Xhelel Xhelalu. Prandaj dhe në këtë rast, profeti Ali Sallallahu Alaihi Wasallam e orienton besimtarin duke thënë, o Zot, më mëshiro. Pra më mëshiro, sepse po të përfshiu mëshira e Zotit Xhelel Xhelalu e fitove mirësinë. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.